Do të flasim për zgjedhjet presidenciale atje, bashkë në lidhje të drejtë për drejtë, kemi Gjumadi Ibrahimin, gazetare, e cila do të na sjellë informacionet e fundit se përket ditës së heshtjes zgjedhore dhe prag fillimi të një procesi zgjedhor, ku duket se shqiptarët kanë dy figura protagoniste kësaj radhe. Gjumadi, faleminderit shumë për kohën. Faleminderit edhe juve, përshëndetje. E nderuar, flasim për këtë ditë të heshtjes zgjedhore dhe pak a shumë cilat janë pritjet për ditën e nesërme, pra është gjithçka gati për këtë proces dhe a ka pasur eventualisht të cenim të heshtjes zgjedhore? Po, atëherë nga siç dihet, pra nga mbrëmë në mesnat në orën 24:00 ka hyrë në fuqi edhe heshtja zgjedhore, e cila do të zgjat deri nesër pra 24 prill në orën 19:00, ku edhe do të mbyllen kutitë e votimit. Procesi i heshtjes zgjedhore ka shkuar në mënyrë të qetë deri në këtë moment, nuk është raportuar se është thyer nga dikush kjo heshtje zgjedhore, as nga partitë politike, po as edhe nga institucionet mediat ose dikush tjetër të cilët duhet ta zbatojnë pra këtë heshtje zgjedhore. Mirë po, gjatë ditës së sotme, në këtë ditë të heshtjes zgjedhore, kanë votuar personat e smur të përgosurit, të gjithë sej të cilët janë paraqitur dhe të cilët kanë të drejtë votimi, kanë qenë mbi 9000 qytetarë të Maqedonisë së Veriut, të cilët kanë shfrytzuar pra të drejtën e votës, një ditë para fillimit edhe zyrtar të fushatës të votimit të 24 prillit, ku duhet gjatë ditës së nesërme pra të votohet për presidentin e vendit. Si që dihet, pra pritshmëritë nga të gjitha partitë politike janë nëse se cila do me thanë në do arrijë atë rezultatin e dëshiruar, të cilët edhe kanë pritur gjatë procesit monerët edhe gjatë fushatës, një po edhe gjatë ditëve të tjera. Si që dihet, pra në garë për president janë 7 kandidatë të vendit. Në kuadër të tyre 7 kandidatë, me kemi 2 kandidatë shqiptarë, është zotri Bujar Osmani nga Fronti Europian, mirë po një herit edhe nga Arben Taravari nga opozita shqiptare. Dheri në këto momente, ku ne jemi duke raportuar gjithë shta procesi pra ka e cëmë në rejnë dhe nuk ka shkel një asë të heshtje zgjedhore, mirë po pritet se si do të zhvillohet i njëti gjatë ditës së nesërme. Gjumadi, dua të pyesë krejt në fund edhe sa i përket pra klimës politike, marë parasysh për mbylljen e fushatave zgjedhore dhe mesazhet që u dhanë, në vlerësimin tuaj cilë është klima politike, pra nesër do të futemi në një proces zgjedhor me tensione ose ndarje të theksuara partijake, apo në një farë mënyrë ka një lloj, themi kështu, loje ferë politike sa i përket këtij procesi? Fushata zgjedhore dhe gjithë procesin zgjedhor por në Maqedoninë e Veriut është zhvilluar në mënyrë të qetë dhe demokratike, ashtu pritet që të zhvillohet edhe në ditët në vim. Sonte, edhe pse jemi në heshtje zgjedhore këtu vetëm për zgjedhjet presidenciale, mirë po në kuadër të kësaj vazhdon edhe fushata për zgjedhjet parlamentare, me që tani jemi në prag të dy zgjedhjeve. Procesi zgjedhor në Maqedoninë është zhvilluar paralel, në njëra anë pra është zhvilluar fushatë për zgjedhjet presidenciale, mirë po nga tjetër është zhvilluar dhe njëkohësisht edhe po zhvillohet fushata për zgjedhjet parlamentare. Nuk ka pasur asnjë incident deri më tani, ka pasur një retorik zgjedhore pak më agresive në ditët e fundit, sidomos nga opozita maqedonase, e cila ka vënë në dukje edhe nacionalizmin kundër shqiptarëve, sidomos më të madhe kanë qenë reagimet e opozitës maqedonase të zotit Kristijan Mickovski, i cili ka hedhur kritika të shumta sidomos tek partia në pushtet, tek BDI-ja dhe partitë të tjera. Ata më tani nuk duan që frontin dhe të ndheqë me shtetin partitë shqiptare, si që kam pra nga opozita e vëmërë dhe pëmanes, tani shteti është i kapur nga shqiptarit në Maqedoninë e Veriut dhe një gjetil nuk duhet të tolerohet. Pra ka qenë kjo një gjuhë pak më denigruese dhe pak më banale, që është të përdorur nga kjo i vëmërë dhe pëmanes, Kristijan Mickovski. Mirë po, incidentet të tjera nuk ka pasur, përveç një retorik e cila është zhvilluar ndoshta një thuajse edhe nga opozita shqiptare. Mirë po, vjen të përmendet fakti që tani shqiptarët do të kenë dy kampe, janë ndërmjetësuar pra në dy fronte, në frontin evropian dhe atë opozitar, dhe si duhet pra vota shqiptare do të jetë më mobilizuar dhe shqiptarët tani ndoshta gjithçka do jetë më së miri se sa kanë qenë në zgjedhjet paraprake.
Gjumadia, faleminderit shumë për inkuadrimin e drejt për drejt në Infomagazin dhe që solle informacionet e fundit sa i përket zhvillimeve në Maqedoninë e Veriut. Sigurisht me shumë gjasë do të dëgjojmë edhe nesër kur pritet të jetë pra një proces zgjedhor i cili pritet të fillojë qysh në orët e hershme të mëngjesit dhe do të jemi për të përcjellur gjithë rrjedhën e këtij procesi. Faleminderit shumë. Faleminderit edhe ju pa. Në vazhdim do të sjellim një informacion që ndërlidhet me policinë e Bosnjës dhe Hercegovinës, si tashmë i kanë